Përshëndetje edhe njëherë të dashur miq, jemi së bashku live me Pajgjorm. Quhet Bashkim Qamo dhe është me origjinë nga Përmeti. Ai është 56 vjeç dhe ka humbur çdo kontakti me familjen në vitin 2000 nga Greqia. Me mua në studio është motra e tij, zonja përparime Xifa. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhe. Mirëse u gjeta Odeta. Do marrë feni këtë pasdite, gjithë historinë e vllajt tuaj, si keni humbur kontaktet me të, por do më jepni pak kohë të prezantoj edhe një tjetër të humbur që lidhemi në këtë moment live me Londrën. Kam në studio avokatin Eduard Mullaraj, mirëmbrëma Eduard, si dhe gazetarin Ermal Çori. Ermal, përshëndetje. Do të flasim në këtë pjesë të parë bashkë për Panajotin, një 21 vjeçar që humbi kontaktet me familjen në 14 janar të dashumish të këtij viti, vetëm përpara 11 muajve. Njihuni me materialin që ka përgatitur Ermali dhe do rikthehemi në studio pasi Ermali së bashku me stafi ka bërë shumë kërkime dhe besojmë se kemi arritur në gjurmët e këtij 21 vjeçari. Kronika dhe bashkë. Dëshira për të jetuar i pavarur 21 vjeçarit Panajot Dolorezi do t'i shkaktonte probleme me familjarët, zënga e derit e vendosja në rrezik e jetës së tij. Panajoti ka shkëputur kontakte me familjarët në datën 14 janar të vitit 2019 nga kryeqyteti i Britanisë, eksaktësisht nga Crawley në Londër, ku jetonte me babain që nga tetori i vitit 2017. 21 vjeçari kishte shprehur dëshirën të jetonte në vete, pa ndikimin e familjes, e për këtë arsye, ishte larguar disa herë nga shtëpia. Baba i tij, Vasili Dolorezi, e gjende shpeshherë rrugëve si endacak, pasi kalonte disa kohë që nuk kthehej në shtëpi. Herën e fundit që ishte larguar, Panajoti kishte treguar babait se kishte punuar në një lokal, një kafene, me pronar shqiptar, dhe se ishte larguar me debat nga ky vend pune. Panajoti ka patur kontakte me shtetas grek dhe shqiptar, për shkak të origjinës së nënës së tij nga Greqia dhe babait nga Shqipëria. Panajoti kishte shprehur se i pëlqente të jetonte në Angli dhe prej 2 vitesh, që nga tetori i vitit 2017, ai nuk kishte dalë asnjëherë nga shteti britanik. 21 vjeçari nuk ka patur asnjë problem shëndetësor, ndërsa herën e fundit që është larguar nga shtëpia, ka bërë debat me babain e tij, duke iu ankuar për paplotësimin e dëshirave dhe ndaj kërkesës për të jetuar i vetëm. Me mungesën e informacionit për shëndetin e tij, babai drejtohet emisionit Pajgjurm me shpresën se një ditë Panajoti do të kthehet përgjithmonë në gjirin e ngrohtë të familjes. Të dashumish, kjo është historia e Panajotit Dolorezit, ky 21 vjeçar që humbi çdo lloj kontakti me familjen në 14 janar të këtij viti përpara 11 muajve nga Londra dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ermal, ku jemi me kërkimet për këtë 21 vjeçar? Dhe më njëherë pas publikimit të rastit në emisionin Pajgjurm pak ditë më parë të 21 vjeçarit Panajot Dolorezi, ne nisëm më njëherë verifikimet, sigurisht kjo me ndihmën e korrespondentit ton Astrid Veizi në Londër, por edhe me reagimin e shumë të shqiptarëve të cilët janë në emigrim në Britani. Kemi disa informacione në fakt për vendodhjen e tij, na ka mbërritur edhe një foto ekskluzive e Panajot Dolorezi, 21 vjeçarit, i cili në fakt prej kohësh, edhe më parë, para se të humbte kontaktin e fundit me familjen, ishte shkëputur 2-3 herë duke qëndruar si endacak rrugëve. Në këtë moment ne kemi një foto ekskluzive e ardhur nga një emigrant shqiptar në Britani. Gjithashtu kemi patur edhe kontakte me korrespondentin ton Astrid Veizi, i cili na ka siguruar video të vendit ku është parë më pas. Pra, vendi se ku mund të ndodhet ky 21 vjeçar? Po, është po në Londër. Është po në Londër. Në çfarë zone të Londrës? British Museum, në zonën numër 1 të Londrës, dhe ne në fakt e kemi videon të personit cilit ka bërë denoncë, që na ka shprehur që e ka atakuar më parë. Pra, personi i cili e ka atakuar dhe i ka bërë foton, pra fonqen e ka dërguar ne ekskluzivisht, kemi edhe një video ku ai është shprehur vetë personalisht. E ndjekim fillimisht të videon? Kjo është videoja Ermal? Kjo është videoja, pra kjo video tregon zonën ku është parë Panajot Dolorezi, 21 vjeçari. Kjo është video e ardhur nga korrespondenti ynë Astrid Veizi. Në fakt është një video që ka ardhur vetëm para pak minutash se ne të futeshim live në emision. Është një video, kjo është zona konkrete ku është parë 21 vjeçari. Lutem regjistroni. Para sa ditësh është parë 21 vjeçari në këtë zonë të Londrës? Po, është parë vetëm 2 javë më parë, 10 ditë, 2 javë më parë, sipas dëshmisë që na ka ardhur nga shtetasi shqiptar. Është edhe një video tjetër, lutem regjistroni në këtë moment, dhe është një dëshmi nga ky shtetas i cili e ka dërguar foton ekskluzive që ne kemi në këtë moment. Nëse regjia japin në këtë moment edhe me audio që mund ta ndjekim, është një video e cila një video që e dërgon një emigrant. Sigurisht, ky emigrant na ka posedur, na ka dërguar edhe foton ekskluzive që ne e kemi. Ai kishte parë aty sepse zotëria qëndronte në këtë zonë, kishte biznesin e tij dhe kishte parë, kishte bërë një komunikim me Panajotin. Po.
Në fakt kjo është foto ekskluzive që Kjo është fotoja që dyshohet që është 21 vjeçari që ne po kërkojmë. Po, kjo është foto ekskluzive që tregon 21 vjeçarin Panajot Dolorezi, i cili ka humbur kontakte pa kohë pas kurse e tham, dhe kjo është ndërrim total i tij. Një ndërrim total vërtet Ermal. Kemi një foto krahasuese? Kemi edhe një foto krahasuese. Të japi regjia foton krahasuese për të kuptuar ndryshimin. Ka jetuar në rrugë, dhe kuptohet, normalisht qëndrimi i tij gjatë në rrugë si ende atë sangu, normalisht do ta kthente në këtë gjendje, është në gjendje mirëshme në fakt. Lutem regjisë të japin në këtë moment edhe foton krahasuese, gjithashtu kemi edhe një video të zotërisë, pra të personit i cili na ka dërguar foton. E kuptoj, mund japim fotot e Panajotit nëse kjo është fotoja krahasuese. Një ndryshim për 11 muaj. Në 14 janar ka humbur dashumish ky 21 vjeçar dhe sot mbëri në Pajgjurmë një foto ekskluzive e Panajot Dolorezit, 21 vjeçari që humbi kontaktet me familjen në 14 janar. Kjo foto është realizuar edhe një herë zonën e përcaktojmë, po në Londër. Po në Londër në British Museum, quhet zona, është zona numër 1 e Londrës, zona kryesore në Londër. Ndërkohë të lidhemi dhe me babain, me zotin Vasil. Vetë apo redaksia gati këtë lidhje telefonike me Vasilin, nuk e di, je lidhur dhe me Vasilin, me babain, besoj Ermal. Ne më njëherë pasi verifikuam informacionin, bëmë edhe lidhje dhe me babain për t'i kaluar një informacion, por në këtë moment doja shumë që t'ia kalojmë edhe live informacionin për të shkuar në këtë zonë. Duhet të thënë në fakt që ky person që e ka takuar është shumë i bindur për të, pasi ka bërë një komunikim me Panajotin, i cili i ka folur dhe shqip, dhe i ka treguar në fakt që i ka folur vetë i pari shqip, pra Panajoti i ka folur këtij zotërisht në shqip dhe i ka treguar që kishte kohë që qëndronte në atë zonë, ndoshta për shkak të ka qenë përdorues i lëndëve narkotike, le ta themi këtë gjë. Kjo vjen si pasojë përdorimit të lëndëve narkotike shumë më herët, pra i kishte 2-3 vite që ishte bërë një përdorues i rregullt i lëndëve narkotike. Dhe ka bërë jetën e një endacaku në këto 11 muaj, në lidhjen telefonike që kemi pasur me babain e tij përpara disa ditëve live në këtë studio dashumiq, ai e ka rrëfyer këtë histori, nuk është hera e parë që ky 21 vjeçar largohet nga shtëpia, është larguar 2-3 muaj dhe është rikthyer sërish, por për herë të fundit u larguar në 14 janar dhe nuk dinte më babai asnjë informacion. Edhe babai i 21 vjeçari jeton konkretisht në Londër, në stafi on ka qenë në kontakt me babain për t'i kaluar këto informacione, për t'i verifikuar. Realisht na kanë bërëtur tashmë fotoja e Panajot Dolorezit, i cili është e sigur që a jeton në Londër ende, nga kjo foto duke qartë që bën jetën i një endacaku, që mund të ketë edhe probleme tashmë edhe me shëndetin e ti mendor, nuk e dim, ka qenë përdorues i lëndëve narkotike. Ai i ndryshon vendet, besoj. Është në lëvizje, po ka diçka të mirë mund ta quajmë. Kështu për faktin se duke qenë se ai nuk ka shumë buxhet, nuk ka shumë para me vete, nuk mund të lëvizin shumë larg zonës së Londrës. Dhe të gjitha informacionet nga emigrantët shqiptarë, të cilët kanë reaguar për Panajotin, e zhvendosin në këtë vend. Dhe në këtë moment, ndërkohë që regjia bën gati lidhjen me babain e Panajotit, ne i bëjmë thirrje të gjithë personave të cilët ndodhen në këtë zonë të Londrës, do na vini shumë ndihmë, ndoshta në komunikim me të, ndoshta e shohin diku, na japin direkt informacionin, ndoshta numrin tonë celularit, por edhe të lidhen edhe me babain e tij. E kuptoj. Në këtë moment e politet stafi me babain e Panajotit Vasili, ku ndërkohë është gazetaria Xhila Durishti që tregon se ai është nisur tashmë në zonën numër 1 në Londër, pasi babai jeton në një tjetër zonë të Londrës, në zonën numër 3 me sa mbaj mend, por shkon drejt këtij vendi për ta verifikuar, është bashkuar me disa emigrantë të cilët na kanë ndihmuar për këtë rast. I falenderoj gjithë emigrantët tan që jetojnë në Londër dhe na ndihmojnë me rastin e Panajotit, por që tashmë janë lidhur me babain e tij, me Vasili, dhe po shkojnë për t'i verifikuar të gjitha këto informacione. Ndërkohë kemi një video. E kemi një video regjia? Një video tjetër. Po, është një video dëshmi. Një video tjetër dëshmi të një emigranti që e ka sjellë të video në Pajgjurmë. Më konfirmoni nëse kemi këtë video? Okej, do bëhet gati kjo video, ndërkohë le të jepen fotot e Panajotit. Unë do të përsërisë dhe njëherë të dhënat e ti. Edhe pse tashmë e kemi foton ekskluzive të Panajot Dolorezit dhe jemi të sigurt që ai është Panajoti, këtë gjë e ka konfirmuar dhe babai i tij. Ne ende nuk kemi arritur. Kjo është video. 3-4 herë në këtë zonë të British Museum. British Museum. A tu dëftuaj dhe si shqiptar, po e pyetë ti se nga je? Mua drejtuaj si shqiptar, se unë nuk e kishëm një ofsa shqiptar me tonë vërtetën, se unë Shqipën e folke mirë? Shqipën e flitë të mirë, e langë lishtën e flitë të shumë mirë.
Ishte me ndaj shok me veti apo ishte vetën? Ishte vetën. Pra, duke qartë nga kjo video që janë shqiptarët në Londër, të cilët dëshmojnë sërish termal që kanë parë Panajotin po në të njëjtën zonë, që bën jetën e një ndacaku që ka lypur dhe kërkon dhe para për ushim. Po, janë në fakt disa persona të cilët po, kanë dhënë dhe informacione të ndryshme. Pra, nuk është vetëm zotëria në fjalë që ne sollëm videon pak më parë, po, që na dhanë informacione për Panajotin, por ka qenë disa persona të tjerë të cilët na kanë shkruar dhe na kanë dërguar informacione dhe foto të tjera të Panajotit. Në fakt ne para se të fillonim emisionin, u patë gjithashtu një komunikim me babain e Panajotit. Kemi qenë gjithë kohës në lidhje me të dhe ai ishte nisur menjëherë drejt vendit ku ne kemi dhënë adresën. Po, është vërtet. Na i konfirmon Gjilda, gazetaria jonë, që është nisur. Për të fakt nuk mund ta kemi emocionale dhe nuk mund ta kemi tashmë në lidhje telefonike, por ai konfirmoi foton, sepse tha që e njeh shumë mirë dhe ky është djalim pasi e kam gjetur edhe herë të tjera në këtë lloj gjendje. Është gjendje e mërueshme në fakt, por të paktën më në fund jemi në gjurmën e tij dhe shpresoj shumë që të urojmë ta kthejmë sa më shpejt në familje, ndoshta ka nevojë edhe për kurim ky 21 vjeçar që prej vitesh është përdorues i lëndëve narkotike, ka qenë i vogël kur ka vajtur në Londër, në Angli, për të jetuar me familjen e tij, shumë herë është larguar nga shtëpia. Kjo është fotoja që kam britur në pajgjurm, fal emigrantëve tanë në Londër. Uroj dhe shpresoj që ta kthejmë sa më shpejt e 21 vjeçar pranë familjes së tij. Është një fakt Odeta që përveç faktit që ai nuk ka para me vete, edhe dokumentat i ka humbur të gjitha, kështu që me shumë mundësi është rreth asaj zonës. Nuk ka shumë ditë që është parë në atë zonë. Është nisur tashmë babai i tij së bashku me emigrantët për kontrolluar zonën me shpresën që mbrëmjen e sotme ta rikthejmë në shtëpi. Të falenderoj Ermal. Do të kaloj një tjetër histori të dashur miq. E prezantova edhe në fillim, ai është babai i tre vajzave dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjarët e tij. Quhet Bashkim Qamo, me origjin nga Përmeti, 56 vjeçari, raprej një mashtrimi në shtetin grek dhe humbja e tij ngelet vërtet mister. Njihuni me materialin që ka përgatitur kolegja ime Elda Lamia dhe rikthehemi në studio. Djali i familjes Qamo, Bashkimi, u zhduk në rrethanat mistershme në vitin 2000. 56 vjeçari nga Përmeti, babai i tre vajzave, emigroi bashkë me familjen e tij nga Kulcyra drejt Greqisë në vitin 1994. Ata vendosën të jetonin në ishullin e Kretës, aty ku u paisën edhe me dokumenta të rregullta. 5 vite më pas, vjen në jetë edhe vajza e tretë e familjes. Dy të parat kishin lindur në Shqipëri. Një vit më pas, kur dukej se familja Qamu kishte ndërtuar një jetë të qetë në tokën helene, papritur merr një tjetër rrjedh. Një grup shqiptarësh, ndërta edhe Bashkimi, ran prej mashtrimit të një shtetase greke, e cila u premtoi Amerikën kundrejt 17.000 dhramive. Gruaja u zhduk, dhe 6 vite me radhë askush prej shqiptarëve nuk morin mbrapsht parat, por as të mësoi se ku jetonte pas kësaj mashtruesja greke. Gjatë kësaj periudhe, familja Qamu zhvendoset nga Kreta në Athinë, tek vëllai i Bashkimit, Angeli. 6 vite pasi kishte humbur parat, Bashkimi bie në gjurmët e shtetasesh greke, së cilës mundi t'i marrë vetëm 700 nga 17.000 dhrami të dhëna. Ishte 12 tetori vitit 2000, kur në mesditë Bashkimi zhvillon një bisedë pazakont me të shoqen, ndërsa debatuan me tonë të ashpra, pasi i kërkoi 5 dhami për të folur me nënën në Shqipëri. Bashkimi kishte bërë presion të shoqes, ndërsa kjo bisedë kishte habitur jo pak të vëllan edhe kunatën e tij, pasi në dijenin e tyre, ai nuk ishte patur më par konflikte me të shoqen. Pas këti episodi, ai largohet nga banesa dhe deri pas dite vonë, nuk u këthye ma. I vëllai i Angeli e telefonon, dhe Bashkimi përgjigjet nga ana tjetër e receptorit. Në sfond, dëgjoheshin zhurmat e ndeshjes Shqipëri-Greqi dhe era erës edhe një shotim trageti. Bashkimi i thot të vëllait se ishte pranë shtëpisë së shtetasës greke, që e mashtroi, dhe i kërkon të vëllait të kujdeset për fëmijët e tij. Ky ka qenë kontakti i fundit që ka patur. Bashkëshortja Liliana, pas zhdukjes së Bashkimit, qëndroi një vit në Athinë e më pas u largua për të qëndruar përfundimisht në Rodos. Kjo është historia e Bashkim Qamës, dashur miq, edhe njëherë përshëndetje zonja përparime. Ka qenë 37 vjeç vllai juaj kur humbi zhvillë kontakti me ju. Po. Çfarë ka ndodhur? Ai ishte në Shqipëri, iku në Greqi, qëndroi në Kretë atje. Punonte, shkonte mirë. Aty në herdhi dhe i tha një greke do të nxjerr vizë për në Amerikë. Po. Ajo ja nxori vizën.
Ja nëzori vizën edhe nëzori falcë. Këti edhe 30 blonjatëve. Kondrejt qëfar shumë e? Për 17.000 drami. Pra jo, i fabrikoj një vizë falcë. Falcë. Po? Jo se nëzori vizë. Nëzori vizën, po kur unis për të ikur në Amerikë, ishte falcë. Po pra u verifikoj që s'kishte dalë në shërbimi diplomatik. Po. Edhe aty pastaj bashkimi kishim një dasëm. Ne nuk erdi do, se ja kishmar ajo pashaportën, Grekja. Po? Dhe si përfundimisht, u vuri një qik merak për parat këshu që i umbi, dhe ndenjë në Athinë të vlaj, se atjen jeton të Grekja. I vind të erë pasere, asaj ajo rinte me bordigar, kjo Grekja. Dhe në orën 2, në 12 tetor, u largua nga shtëpia, para se të largohesh, i tha nusës në 5.000 drami të flas me maman. Po? Dhe para se t'ik të i tha dhe që post kam për të bërë në ty të qash rrugët e Greqisë me lotë. Ku t'ja ka thënë këtë? Nuses, ti. Ishin edhe kunata dhe vëlezrit aty, lozë din domino gjënorën 2. Gjënorën 2, lozën letra. Dhe u largua vëlezrit. Por nuk tha adresën se ku jo, do shkonte? Jo. Mori të para ku do shkonte në një kabinë? Për të blerë një kartë dhe të friste me nënën e ti. Ti, ashtu. Vetëm kaq ka të reguar. Kaq, ta. Në qëfar qyteti jetoni në atë konë në Greqi? Në Athinë. Në Athinë. Aty në Athinë. Pra, vllai juaj jeton të me familjen në Athinë. Po, ishte në Kretë dhe u erdhi për një vit këtu të kjo, mos merë një para të kjo Grekja. Në Athinë, se Grekja ishte në Athina. Ishte nga Athina. Si ishte njërë vlaj juaj me këtë shtetase greke? Pasi në atë ko vlaj juaj jeton dhe një ishull. Po, po. Dërsa jo në krye qytet. Po, si pas këtyre vlonjatve dhe ky, odhi, tha, do vëhedhë vizë, do ikin në Amerikë. Si pas këtyre, tha, jep kaq lekë dhe ikën në Amerikë. Këshu, tha, ajo. E kuptoj, ajo mori paratë? E, dhe vizën e nëzori falco. Vla juaj, e takoj më pas kësë zonë? E kishte takuar ja dyherë, por nuk e linin, këshu, nuk e linin, që ta takonin direkt. A i ka marrë një pjesë të parave? Mori, për më shumë, i mori 500, i mori këshu mbrapa, se iku. Po? I morën vlezrit. Me, pastaj i Grekja u zhduk, nuk e gjetën dot. Bori një denoncim në policinë greke, pasi vla juaj ishte me letra të regullta në shtetin grek? Ben denoncim, me quanet e Nikoluli. Po? Dhe asgjë, asë një përgjigje. Si të qikur në orën 2, në orën 7 të darkës, e mirë telefon. Ky, vlaj, Angeli. I thot, ku i e bashkim se në bre mirak? I thot, a i unë këtu jam duke ndjekur shpinë e Grekes, po ti të më shikosh fëmi. Ka që fjallë, me nuk ashtu. Një... Po telefoni ti ku rezultoj i fikur? Në orën 7, në umbyll, nuk në gjithme. Po të datës 12 etor. Po? Që ka të rëguar si ishte po në Athinë. Po, në Athinë. Nuk ishte lëvizu nga Athina. Po, nuk tha fare vëndodhjen, po të dëgjohesh ndeshja Shqipëri Greqi në tragedi. Një djalë... Jo, mos kalon në informacionin tjetër. Po. Kur ka folur me vllajin e ti në telefon, i ka thënë që jam të afër banesës së zonjës... Jam duke ndjekur shpinën e Grekes. Ajo ishte në Athinë. Po. Që do të thot, a i ka të rëguar si ishte ende në Athinë, nuk ishte dalë nga Athina. Kështu tha e... Deri në orën, qëfar ka qënë orë? 7. 7 e të vitit 2000, ndërkohë ju morët një tjetër informacion. Po. Që u të regoj se a i ndodhësh në një traget, që po largohesh nga Athina. Po nuk të regoj a i, si kur vlaje dhe gjoj, si kur këtu po je pësh ndeshja. Po. Dhe një shtetas në paco miti këllëcyrës, po. I la lekët edhe një shkrep se jashpuri motrës time në Greqi. Motrës, a i kuriku edhe i dha këto. Nuk e kuptoj edhe një masjaro, një person që është nga zona juaj, e kishtë takuar bashkimin? Në traget. Në traget. Edhe... Qfar linja? Athinë ku? Ku do shkonte? Për në Kretë ishte tragedi. Për në Kretë. E kuptova, do shkonte në ishull, ati ku kështë jetuar vite për para. Aty kështë jetuar a i në Ibaqë, në fshati i qytetit Ibaqë, Lagja, Ibaqë edhe Iraklu. Po, dhe qfar kishtë bizetuar? Ky person me vllajin tuaj në traget. Si kishte, e kishte treguar historinë që i kishte marr lekët kjo Grekja, edhe me pasaj nuk e pash thot ai. Janë ndarë, normalisht kanë zbritur në ishull dhe janë ndarë. Thot ai që 99% vargun e madh të tragetit un pash bashkimin. Ai jo vetëm që e ka parë, por dhe ka folur. Pa i foli në traget, po me se pa. E kuptoj. Ata kanë komunikuar dhe ky person e ka njohur bashkimin dhe është i sigurt për këtë informacion që jep. Që ai mbrëmjen e 12 tetorit ka prerë një bilet në Athinë dhe është nisur drejt Kretës. Po.
Dhe çfarë ka ndodhur më pas? Ngrihen pikë pyetjet. Këtë nuk e di. Mes kemi marrë. A kishte miq shok në Kret? Kishte, na ka të ndishta, kishte. A jeni lidhur me këta njerëz? S'keni pyetur? Kemi pyetur. Dikush mund ta ketë parë në Kret? Na kanë thënë gjë, vetëm këshu që më përpara na viti 2002, këshu na thoshin e pam këtu, e pam në Homonit të Greqisë, këshu të kshiten ato gazetat. Ja, këshu s'kemi folur vetë ne. Ju vetë nuk keni asnjë informacion. Asnjë lidhje. Regjia do t'japi pasaportën televizive që ne kemi përgatitur për Bashkim Qamon, dashumiq. Ka qenë 37 vjet kur humbi çdo lloj kontakti me familjen e tij. Në datën 12 tetor të vitit 2000 rezulton plot 19 vite i humbur. Kjo është foto e Bashkim Qamos. Humbi kontaktet nga Athina e Greqisë. Realisht informacioni fundi që mbriti në familje ishte se mbrëmjen e 12 tetorit ai kishte prerë një bilet dhe po nisej nga Athina drejt Kretës. Prej vitesh jetonte në këtë ishull. Ndaj kush e nje, Bashkim Qamon, kush ka informacion është i lutur, të lidhet me njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Vendilja e tij është përmet. Prej shumë vitesh ishte emigrant në shtetin grek me familjen, humbë në mënyrë misterioze. Bashkim Qamo, avokat, përpara se të humbiste, e dëgjuat historinë nga motra, kishte rënë prej një mashtrimi, kishte humbur një sasi të mëdha parash, ndoshta kjo ka ndikuar dhe në shëndetin e tij mendor. Jo, unë nuk do të thosh sepse traumat e gjithë mund të psojnë për shkak të humbjes financiare, por kjo nuk do të thotë që të kesh çekulibrime mendore, sepse çekulibrimet mendore vijnë nga të tjera pasoja. Depresioni kisha fjalën. Ky lloj depresioni mund të ishte momental, por arsyeja siç e tregoi dhe motra, po. Ka pak enigma në mes, që do të thotë në momentin që ky shtetas i humbi këto lekë dhe po e kërkon të këtë shtetase. Përveç denoncimit që ka bërë në polici, me këtë grupin tjetër të vlonjave, a është bashkuar, a kanë bërë në i plan, sepse nuk dim, a është bërë në i plan ndërmjet të gjithë tyre që dolën, mbetëm prej e këtit mashtrimit të kësaj shtetase. E të na e thosht e vlaj që po i ka me Andres nuk u ja. Këtë na e thosht e gjithë pra, që po u largova nuk t'ja pa se kishim babin, nëse kishim babin, ky përgjigjesh për çdo gjë, Bashkim, thoshim këtë, andej Bashkim. Ishte vllai i madh. Madh, po. E kuptoj, por pse nuk pra, ju kontaktonte? Pra, jo, Odeta, pra, marrëdhëniet nuk pas kanë qenë shumë harmonike ndërmjet familjes. Po pse, çfarë ka ndodhur? Dhe jo se ai ka pas një natyrë si duket pak më ndryshe se pjesa tjetër. Ishte shumë i lodhur, ne ishim 10 fëmijë edhe për çdo gjë përgjigjesh ai. Ka qenë në vend të babait. Në vend të babait. Ka qenë dhe në momentin që ai ka qenë i lodhur nga ngarkesa dhe nga përgjegjësia. Ka qenë i lodhur nga motra e vëllezrit, po jo nga fëmijët e tij. Ai ka humbur kontaktet edhe me tre vajzat. Jo, jo, na fëmijët jo, si ishte i lodhur. Jo, jo, them në përgjegjësi ai ka qenë i lodhur nga mirëritja që i ka bërë të gjithë motrave dhe vëllezrve në këmbë të babait, të tij ose të prindërit. Po, i ka, unë nuk u jap Andres asnjëherë, s'do t'u jap Andres. Pra ishte larguar në mënyrë të vullnetshme. Ai është larguar në mënyrë të vullnetshme, dhe ai që nuk do të lidhet po, me familjen. Dhe, po, pretendimi im është që ky shtetas është larguar jashtë kufirit Greqisë. E ka lënë dhe Greqinë, po, mendoni ju. Ky e ka lënë Greqinë për të ikur për një shtet tjetër dhe ndoshta mund të jetë edhe në Angli. Si një pjesë e mirë e shqiptarëve që... Jo, thjesht sepse atje është një standard tjetër jetese dhe për të humbur dhe për të rifituar dhe atë pjesë asaj energjie të punës që ai pati atje. Neve avokatë do ndjekim pak reklama në këtë moment, do rikthehemi në pjesën e dytë pasi këtë dyshim për në Angli ka edhe motra. Do të lidhemi Erman në këtë moment me Astritin. Ju e keni mirë atë informacion që ai ka thënë në transmetim live që është një person me emrin Bashkim që figuron i humbur dhe ndoshta mund të jetë Bashkim Qamo që ne kërkojmë. Pra, besoj se do kemi rënë pikë që ta ashtu ta gjejmë Bashkim Qamo. Po do ta verifikojmë. Do ta verifikojmë. Ndjekim pak reklama dashumiq dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Do të lidhemi me korrespondentin tonë në Londër. Sërish në Londër do ngelemi këtë pasdite reklama.